Në një takim të qelluar sot në Prishtinë me komandantin e ri të KFOR-it, General-majorin turk Ozkan Ulutash, presidentja e Kosovës Vjosa Osmani u shpreh shqetësuar për rritjen e kërcënimeve që sipas saj vijnë nga Serbia. Ajo foli konkretisht për kërcënime me drone, të cilat i cilësoi si pjesë e taktikave destabilizuese që krijojnë një përgjigje të përbashkët të institucioneve të sigurisë në Kosovë dhe misionit të NATO-s. Është thelbësore që KFOR-i të bashkëpunojë ngushtë me institucionet tona të sigurisë për të parandaluar çdo veprim apo provokim të Serbisë që synon destabilizimin e Kosovës, thuhet në njoftimin zyrtar të presidencës. Pretendimet për hyrjen e droneve serb në hapësirën ajrore të Kosovës u publikuan që në fund të shtatorit, por as Ministria e Brendshme dhe as Policia e Kosovës nuk dhanë detaje konkrete për ngjarjen apo për datën e shkeljes së dyshuar. Nga ana tjetër, misioni paqëruajtës i NATO-s KFOR i dha Radios Europa e Lirë me 26 shtator se nuk kishte konstatuar ndonjë hyrje të droneve nga jashtë që mund të ndikonin në sigurinë e vendit, duke shtuar se nuk dëshironte të spekulonte mbi raportimet e paautorizuara për fluturime të tilla. Presidentja Osmani ka përsëritur shqetësimet për kërcënimet që vijnë nga Serbia dhe gjatë takimit të javës së kaluar me komandantin e komandës së forcave të përbashkëta aleate të NATO-s në Napoli. KFOR-i i mbetet garantuesi kryesor i sigurisë të Kosovës së bashku me Policinë e Kosovës dhe misionin e BE-s për sundimin e ligjit e ULEX, si dhe ka përgjegjësinë për ruajtjen e qetësisë në përgjat vijës kufitare mes Kosovës dhe Serbisë.